Jo, besë është Bro. për gjithë. O jeli. Tunjën e du Haxhirin shumë. Haxhiri, Haxhiri, okej. No, bëj e Të lutem kontrolloje mikrofonin. Sot ju thash, unë e konsakroj, Të lutem jap kontrolloje mikrofonin. kohën e Benitës që normal që kur të njoftohet dikush dësh me nejt me person. Po, atë ka thonë ajo vetë mos me nejt me mua, atë ka thonë ai sen për mua. Se edhe nëse Si okej, qëto ke është desh okej, është okej. Të lutem Jo, kontrolloje aja mikrofonin. ka qef që normal mu respektu nëse ka lidhje. Po? Qysh? Jo, kështu indirekti nashta po, s'm ka thonë Direkt shejtë nuk bo, të ka thonë. shejtë bo me Liun. Okej. Jo. Veç Po, se... indirekt ta ka sjell ka unë. Jo, Jo, e kum- the. Po, veç pak se më të shpjegu atë pjesën për shembull ku të kom prek në krye kështu. E morë si kundërshtim se unë i thash pse po asi me krye, po dhe ti me këta, në atë mënyrë. Po s'do të okej. që nashta i ka prek realisht. Po kom veç si qëra edhe ti po ban, a vde. Po më tha ki drejt, më ka liu me plot arsye, a vde qysh. Okej. Tash ti Jo veç ta di edhe unë unë veç- qysh mu sjell, apo. qëre, s'di qa keni ju vojzën në mes No, veti. unë s'kam. A s'ki kur gja, po sa jo s'ko, s'besoj. Po tash ti nuk No, pjaf unë ditën unë s'kam, as ty, unë as veç asaj. për Ta do pjesën- dajt shumë bodalën unë të bo. A? Thash shumë, qëre femnat, ti e femën vetë. Okej? Femnat e keni shumë gatë, kështu si në mes veti nuk Bro, e di. besom se pasha zotin, të bëj bin në kondur, unë në jetë përditshme as pak, as këtu, po munduna mos me kun, unë hiç s'jam femën një natyre. Nuk jam, nuk kam xhelozi ndaj femrave tjera, nuk kam, se jam shumë e lumtur me veten, po nuk është se s'm ka bo kurrgjë, se i ka bo do gjeste për, a din, Për mu kanë, për mërzit, shembull. Po du me thonë. E, po tash aty e di unë. A peshe, A ti je je ma merr mirë informata tash? si e A? Farë Ta këqyrë drejqi. çka ka bo qëto. Pse s'do më kallzu, hajt. Për çfarë arsye s'do më kallzu? Çka ke bo? Çka ku bo? Thove që të kam pengu të sene. A, pra pak tu. Shumë. Jepe një arsye për shembull, hajt. Fjolla. Hajde, apo do me fol bashk? Urdhno? Ekstrem, zemër. Ti mua më don. Tepër, më zamë mua. Kështu që. Apo vjen me ardhë me fol me neve? Tas nuk vini, e pa më Jo, a. Okej. Tash mos je ka do me marrë pjesë. Bia Kanina. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Kush more o ka të Me mu provokon? provokime, jo po të thamë. Kush o ka të provokon? Shpit mos i jep Provokime zor. me mu, jo. Mos i jep zor. Po, calm down. Calm down. Në po dal prapë. Është pa... Mos të thamë. Po, a? Del prap. Po mos kaj mas ta me mu përndu. Me Mos kaj mas Më ta. kajt për gjandin e din për cilën. Po e, A më e për pse tani veprimet, pra, jo. Mas i ki kajt e ki kërku Për falje, pra po jo. kërcënon Për me kry ato veprimet, vepra. jo. Jo për veprimet. A? Jo. Qaq. Që dash i tregu, i ra shumë kundërshtim me veten, që Nga ashtu me po lion du me që thonë. po thonë. I ra Provokime me në mu, ekstrem, jo, me qitë i ra- E kush veten. më ra ka të provokon? Ti! E kush më ra ka Gam, të provokon? qik, gam. Une, Qet, je qet, femna e pak që më i me xhelozi Qet. ty. I ki tonat rri shumë mirat, qet. po unë të ti nuk xhelozoj. Atëherë ku po kupto, vjen, ku, kupto, ku ka kupto. rrjedh kjo bisedë Shtene në tash? kry, Veç po, shtene në po kam kry, qef me unë të ditë ti ku të nuk provokova. xhelozoj. O shpirt, ka dabe pse pi jep zor, Zero, se nuk shpirt. provokoj O, shpirt, kërkosh. zero, Po kom më vjen xhelozi shumë ndaj keq. teje, e kuptoja. Po më vjen shumë Ti je keq. ajo që provokon. O? Vesh luj me mu, Unë a, ko me ta sill lojën në mënyrën e a më të mundesh keqe me më të tregu ku mundshme. të kom provoku Benit zemër? Shpirt ngam. Diamanti ju. Momen, qysh? Kallzom ku të kom provoku. Unë jam diamant, jam luanish, jam tonat për ty. Kështu Tana, që po. di e këtë Tana, po. A u kry? Jo veç për mu, për A u krejt. kry? Po, Për krejt shpinë. po. A u pa? E ku të kom provoku, a ba me di? Ti e din ma mirë se ona. Jo, unë s'pe di. Ti e din ma mirë se Unë ona. reagimin tonë nuk e Momentin që kuptoj e qatë tani. vetën edhe tonin me një dhomë, çka po duket kjo? Oh! Provokim total. Ah, E a është dhumë e përbashkët? çka kjo? Ah! Mas, provokime me mu, jo, shpirt, O, vallaj, je shumë e qartë, pasha Zotin, Po e di që pasha jam, Zotin. e di o shpirt, po Je më shumë funny. ngam, unë nuk gjelozoj. E di qëfar femre jam, Bro, kështu që tani po më no, vjen ky zamën, muhabet, me po mu më zënam kot pak e ki, biciklet. me mu kot e ki, të kom toleru deri sot, të kom thonë nuk llogariti si lojtare, pe që ati momentit ma, kom thonë me Elionën nuk merna. Okej. Se jam prek vetë dhe kom thonë çka edhe me mlëndu E, a ti do kom me thonë dit- a nuk kom di me çka mendoj reagu. Unë mendoj se Kështu ti që je shumë lojtare dobt Te edhe tutesh mu prek. Njejt, bra, qysh? Unë nuk jam mundu asnjëherë me të provoku. Me më provoku Po, si për si të provokon ty prezenca jeme, edhe sjellja e mia, unë nuk ti të të më kam kishe faj. provoku mu, Nuk të kam të faj. kisha Po, ka edhe me direkt provoku prap, je kështu që rrallë je që dash. zero. Edhe me kon se je kom provoku zero, që unë dash nuk je jam rrallë. ra në provokim. Zero, Thjesht, zero, Di që ky limitet zero e t'ka tua shpyty me me fol. mu, me Edhe mu di plus, limitet e ta tua. nxerra Me prej mu goje di llafin që limitet ti e s'je pendu tua, as me mu pak, që ti s'je pendu limitet, as jo me pak, se si ki me derë tjerë me lart, mu nuk je. Ki derë lart, i ki kërku njerët falje. Se me të qytë të nalt nuk e kam shprehi. Edhe një që kërcnu e ki thonë unë e dal prap që ashtu në prajnë, tu ka Shpirt, do ngam bukura, çfarë thonë. jo ti rove në kundërshtim me vete. Se mas pari, këtu ka faj, ky bosi këtu. Ti rove në kundërshtim me vete. Ky bosi këtu ka faj. Ti. Qa dush? Ti je aj, ti je aj, E ti çka mos keni ek, ju dy në vete, jo, jo, mu ti se mos më ek, intereson. Jo, ti provokimet me Çka mu zamër keni ju i dy në nalë. vete, Ti mu se më provokimet me mu intereson. i nalë. Kallxom ku të kom provoku unë Ti ty. provokimet me mu i nalë. Ku të Stop. kom provoku unë Stop. ty? Po edhe me... Stop. Bono qa si qike e mirë engjëllore, mos dil pe engjëllushës. Valla e mira Se ti veç jam gjë. angel si je. E mira jam gjë. E kom pas menimin që je, po ti si je. Po. Sot ma ke vërtetu. Okej, e me çka? Sot Me ma ke çka? vërtetu. Me çka? Ma ke çka, vërtetu Beni? në prime, tu fol mbrapa prime? shpinës, kur s'kom fol mbrapa Okej. shpinës. Jo, a? Te po, Jo, s'ki fol kur e mbrapa para. shpinës shumë E fani. dyta që, Shumë ku të fani. gjeta, Po. edhe pse s'kom san. Edhe a mos kesh të bu naj san? Nuk kam, nuk, A mos kesh të bu hiç naj s'ka san? rëndësi, mbrapa shpinës Tani jo s'm si dola unë prej lejohet, dhomës. s'm lejohet, kush Si foli dola maj? unë prej dhomës. Më kallxoj, ma kallxoj një hallin që e Shpirt. ka me ty për një tjetër Hiç- djalë, hiç është shumë s'ka okej. rëndësi, Hiç s'ka Është shumë rëndësi. okej. Hiç s'ka rëndësi. E ti ke Është mbet shumë me okej. këshillua? Unë Ti nuk- ke mbet me këshillu? Unë kum fol, Ti ke kena mbet me pas këshillua? bashkëbisedim. Hiç s'ka Tani nuk po problem. kuptoj. Ku, Hiç ku s'ka të ka problem. dhimë shpirt, kallxom. O, mu s'm Kallxom dham, ku oj, të ka dhimë. zamër. Jo përderisa qosh e bën gjithë këtë kenë, nuk më duket që të ka dhimë të dham, oj zamër, nuk më dham mu kërkon Po ka derbe mos i jep Mu zor se kërkon hiç mu po s'm vjen dham. shumë marre. Po ty të vjen marrë, Kjo mu s'm vjen besir. marrë, se Po ti mu je një vjen, po provokative çfarë e lodh. Unë nuk bi provoka. Unë nuk jam provo, unë nuk provokoj, se s'kam nevojë, po ti je Ah. ajo që provokon. Okej. E Apo pse të po provokoj bjen, në pra? insan të Klodi? E pse po bjen? Ti e don Klodin. E pse po bjen? Ti Po e don des për Klodin, to. ti des, Des. kejt, shpirti Po. të shumë për to. Hajt, shko E pak. pse po bjen? Shko pak. Hajt, shpra, po shko? shpreja ndjenja djalit, mos mos i mbaj në veti. Bile unë e pi shprehi për kondo që po Okej, kam. po më vjen shumë Nuk jam mirë. famën që i mbaj. Po më vjen Kështu që shumë mirë. Shprehi, mos i mbaj. Qaq, okej? Pe degradon diçish që Aq, okej. që të besit shumë Nuk në e nivel degradoj unë ulët, po hiç. vjen shumë keq. Po vjen edhe Për si mu, po provokoj vjen e edhe bjen ti, mu. ajo tregon sa lojtare je ti. Okej? Mund është është A më more vazhdu, vesh? ku dan, unë Edhe e ti kryva, që s'm ti ngacmon po- mu, unë të kuptoj ty shumë mirë se ti je Ti- lojtarja ma e dobët në këtë Po, shtëpi. po shihet. E unë e di që po ti më shihet, konsideron zamër. lojtar shumë Ti të mirë. këtu veç viktimizohesh për çdo temë. Po, Këtë shumë, kena heka po, në jetë. po. Edhe unë e kom heka në Viktime jetë. jotja ku? Edhe unë e kom heka në jetë, po unë nuk dal mu viktimizuar. Ti Edhe unë e robe kom në lajme. kundërshtim, Edhe unë okej. këtë sanet i E kom. Po kur unë u nuk viktimizova? viktimizona. Ti Kur për u këtë, viktimizova? për sanin ma të vogël. Ty sanin Okej. ma të vogël me ta thonë ti mas një ore, Okej. vjen. E për çka ma the? E Okej. qysh? E tek. E ndoshta Do me veç thonë, jam ti- njeri ndishëm, e ti Pa marrë s'ki parasysh, si e ndishme, ti je njeri nashti veç dallojmë në Fake, karakter. ti je Fake. Ti Po, po me a? dalë fytyra. Ty vetë se të ka dalë. Po thua. Ty sot të ka dalë. E pse më është Prej çka bona, ka dhëmë se s'po di, po gradualisht, kam qef me di. Po kam qef me di Çdo çka ditë e bona. ma, unë po uroj që kemi ndaj deri në fund edhe me dalë fytyra Po e kam vërtetë. qef me di çka bona. Qaq, vetë Ku më dol fytyra mu beni? Ka dhëmë se nashti unë s'pisho do sene që pishe ti. Shpirt. Nashti edhe ja ki nis me lujt me, Zemra jeme, më tu mos dit. për derisa ja nis e kesh, kur o fjala Po diçka kesh për se e bu në mu, veten me Kur o kesh. për mu, jo këtu shpirt, Sorry. jo këtu zamër. Bro, Jo këtu sinqerisht, zamër, sorry. jo këtu zamër. Po jam shumë Te dhoma e pozitive. ndanjes. Ka herë më vjen me kesh. Jo te dhoma, jo këtu, te dhoma e ndanjes. Po. Mos. Me E mu, kur ke- mos. Me ty do me thonë, unë në prezencë tonë në zgudzoj me kesh mo, e ka palon. Jo, jo, zamër, ti po çka don, Pe veç mbaj mandej veten maj herë pasojat, tjetër. ti mbaj çka don. Si mbaj pasoja, Ti bo- tani ti më bo çka kërcnove. don. Jo, nuk është Më kërcënim, kërcnove, nuk që është hera dy kërcënim, që më veç- kërcnove. Veç Hera dy që më kërcnove. përballo me mu mandej. Urdhë? Përballo me mu E se çka me pi vjen kërcënime, kjo? jo, E çka unë pi s'jam vjen asë kjo? që kërcënoj. Jo, Jo, valla, zemra, unë e dy veç që herë, kërcënoj edhe unë. s'jam unë as. Për me kërcnu, për me kërcnu, për me kërcnu, jashtë, mrena jo, mrena jena me një loj, mrena jena me një loj që mu nuk kom intereson edhe ty nuk të shoh hiq. Apo do me ditë. Përderisa nuk e sheh, ti me gjithë këto fjalë, ti je thjesht një hije. Unë jam femën, gjithë këtë bisedë me mu, për një njeri që ti s'e sheh. Hajde. Ti veç feministe si, përderisa i bën dhe gjona, që munohesh, okay, se i le Dolqen edhe Edin okay, bashkë. Beni. Se Dolqen e Edin bashkë mu tonin jo? Për, për çka ke? A? A? Apo daj nështë kundërshti me veten, a? Për çto e kum bo? A mos ki për që për çet reagim e kum bo edhe kum prit do ditë mas. A mo shumë shpejt robe. Pse, zemër? Pse s'ja shpejt tonit pëlqimin? Ha, zemër? A nështë që vetë si motër të vogël edhe dëshpërohesh. Hm? Je shumë funny. Veç vazhdo të foltut nëse dy sene t'i nxerra. Ti nuk je pendu për gjana që i ki bo, për deri sa më kërcnu dhe the, ki me dalë prap. Hajde të poshtë. E qka nëse rriqë? Hajde, hajde, zemër. Tani unë në që nuk jam për me Ti je provokative e lodhur në po, shpirt, po, zemër. E pse e lodhur? Ti e lodhë në zemër. Kallzom pse, po Ti e lodhë, ti më në momentin që mundush me nda një çift, ti e lodhë, a kupton? Çift, unë e kishe çift e s'ka. Po çift jena edhe qka? Tash jeni bu Po jena po. Okej, tash e u respektoj. A po tash na respektojnë? Unë jam kon shok, jam kon shok. Na, për të si minutë, kam qef me një njeri në fjalë. Toni, unë nuk, pe, nuk e pas la ditë, në dy a jena shok? A folëm që tash? A mos po ta qef unë në me ndërhy? Jo. Asnjëherë. Po më vjen shumë keq për mos marrëveshjet e tua, po unë s'kam faj aty, edhe s'ki nevojë me më fut mu, në lojë tënde me Toni. Unë me Toni kam shoqni, shumë thjesht. Po, s'pi ndaj detyrat bashkë. Pëlqeja më rrep se s'pja shpej pëlqimin. A nuk ta s'po guxon alo. Po, Benita, tani shpreja zemër. Shumë marrë. Po Benita tani marrë. Benita, maje pak vete, se s'o ka të kohije. Shumë marrë. Nuk o ka të kohije, besom. Kom pas shumë respekt për ty, sidomos mas prime po, parë. Shumë kom toleru. Shumë edhe sot ti ke prit momentin mu kap me mu. E pe edhe që më the, te dhoma e grimit, Benit ku i ki syt më the. Thash Benita në balli ka syt. Ti me çdo kusht, ku i ki syt, ti me çdo kusht mundohesh mu kap me Benitën. Se këqyre me më rrasën ftyrë. Ka po me dikon tjetër, me Benitën ma. Me Benitën ma se Benita të ka toleru shumë. Me Benitën, E pse me Benitën ma? Shumë po kam qef Se s'po du more me ty mu marrë, nuk po du mu merë me ty. Nuk po du mu merë me ty, Po je Eliona. ka mirësh. Po je ka mirësh. Eliona. Edhe si je ka mirësh për herë të parë. Eliona, Nuk i kam po të mirë paralajmëroj, mos u merr me Paralajmëroj mu. për çka? Për çka? Se nuk du me të lëndu, a kupton? Nuk do me më lëndu, Qaq, po kush je u more kry. ti me më lëndu mu? Veç apo me dit, kush je ti me më lëndu mu? Hajt kallzom. A po mendon që unë po Benita lëndona jam prej teje? Benit po më vjen shumë mirë, po ti si je kërkush Benita hiç me jam më unë. lëndu mu. Benita jam Nuk je unë. kërkush hiç Okej, ti me më unë jam lëndu mu. Benita. Se kapaciteti Ajo jot ma mu nuk si më jam u lëndon. pak, kështu që Nuk mund më është e poshtë me lëndon. shku. S'po du, s'po du, se ti mu nuk më lëndon. Okej, këqyrëm pra. Qa me të thonë? Po të këqyre. Kallzova unë. Po të këqyre, se fole shumë pa me mu. lidhje. Jo, nuk po Fole shumë foli, pa unë lidhje. unë shumë me lidhje foli. Shumë, qëre, Unë dy shumë me sene t'i lidhje nxjerra, foli, për unë shumë muhabeti. me lidhje foli. Dy sene t'i No, no, nxjerra no, no, edhe no. hiç nuk i dash zor Ky- po fole vet. Ky ka problem me veten. Ja. Unë Po për prapë se çështjen e prapë. juve Are, më nuk ma largonë, mi asnjë s'ma- pikë ndash me më di lodh, mirë, mos e më zot. fut mu. Se ajo është ajo është çifti ju. O, Ajo është Eliona, lidhja je të juve. provoku, S'ki zemër, nevojë. je të provoku, Pse po mu more nuk më intereson. Jam tu e fol realitetin. Mu veç po më pengon se çifte tjera, Dolqen e Edin e le bashk, mu Tonin nuk na le bashk. Po nuk donte se më ki inat, se më ki inat, se më ki inat. Me një Jo, ti, ti me një gjest. gjest, Unë ti inat, jo. ti, ty tu kanë Jo, po, unë grumbullu jam sanet, lojtare. zemër, une, Inat, ty jo, tu kanë lojtare, grumbullu po. sanet, ty Inat, ti je lojtare, jo, çfarë lojtare, lojtare? po. Që ju shkon për mas krejtve, Qa jo- Londrimit, Sasës, që ju shkon për mas si lojtare, Crazy, crazy. që rri në nërhijen e krejtve, Crazy. që rri nërhijen e krejtve, nërhije rrin. Unë ty një herë Ti të kum nërhije thonë, rrin. një herë të kum Po thonë, për prajmë çka si po dal ti? Ti bullizuse. viktimizime. Si bullizuse Viktimizim, të kum çka po dal ti mbrajmë? Po, A po dal që e po për çka jam reagon ai sana? Do me thonë Çka ke dal? Ke dal për do me thonë lobin, ke lobi dal që ma për ka shajt lobin, ke familjen, ke dal për edhe ka fol lobin, keq për familjen ke dal teme, për unë jam lobin, viktimizu. okej. Okej, bravo. Do me thonë pjesa Nuk je që ti viktimizu, se unë edhe kom Alba për më keni gju me prime, gur, unë unë jam prime, viktimizu. prime Bravo, kom për Benita! prime, Woo! prime kom Vazhdo, për se ti nxerra! Prime kom për Ti prime. nxerra! Se, hajde këta, viktimizoju pak. Je, po je ka, vetës je ka ja bon, kër, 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 veç i ka vjen vetë. Hajde këta pak Sa viktimizoju. që ka foli. Unë jam kare ve... Vet i ka, vet i ka degradon, se unë unë e bisedë jam ka S'kam punë, hej, ti më vjen shumë keq. Ti kam punë të madhe, bile. Po, po, të madhe. Shumë të madhe. Punën e ke bo vet. Me ty të kam punë, qaq. Je, me mu s'ki punë. Ate Leon mund është me vazhdu poshtë me provokime tuaja, po s'ka me ta qitë një. Çka deshta me nxerr, vetës ja bo ne. Oh, moj 18 vjeçare, hajde ec. Ec, hajde një në nona. Ku je konë ti kur i ki pas të më? Me flajt, orën e ki për me fjet. Ja, halo bre, halo s'peni, s'peni se... Flaj. E, po. Mirna me këto se dollë që ne i la bashk, kjo i po, natin e ka me mu, kjo i natin e ka me mu, kjo i natin e ka me mu. Neve. Që shka ka të bëj me Që ka na la bashk, që është na la bashk. Edhe se çiftin e la bashk, a kupton, edhe me tonin i na njohje. Po ka do, po ti do me thonë, ju qa që keni lidhën e dobë se e keni, e keni, e keni lonë, këta mu përzin lidhën tu, a? Jo, zamra, jo, gabe me po. ki. Po ajo është provokative e lodht në zemër. Kështu që Jo, valla s'po duket e lodht hiç. Unë ty dhejtë se ty zonë s'u ka një. Flej, zemër, unë nuk fuli për zemër. Fuli, fuli tamam, fuli, fuli tamam. Thuj, më fali Unë kur fuli, fuli tamam. Unë s'e kam as për tonin. Jo, tamam, Se mua për tonin nuk ma ndin. U e ki Këtë pjesë as për tonin nuk ma ndin. Ki fol sot për një javë. Mu për tonin nuk ma ndin këtë pjesë. Mu po ma ndin ti që ja lun vetit engjëllushe, po ti s'je. Ti nuk je engjëllushe. Ti s'je. E ti po? E ti po? Ka me dalë ftyra. Unë ko me kanë ajo që ko me dalë qitë ftyra. Okej, hajde, veç. Unë ko me kanë që ajo që ko me dalë qitë fytyrën. 18 vjeçare e mbuluar. Edhe s'jam e vetmja që ta tham. Nuk jam e vetmja që ta tham. Mos e po tutna ata. Nuk jam e vetmja që ta tham. Mos e ti, ti edhe më ki thonë unë e kom me po me kajt. Ti më ki Del ti ftyra, mos ki gajle. Ti më ki thonë dësh mu tut prej meje, ti çka s'ki thonë që dash. Çka s'ki thonë, le në, le në. Po tutu, du të ndëpate. Le në. Jo, jo, zemra, s'jam unë që ashtu që shpo me ndodhe. Okej. It's okay. Për sene tjera, jo për... Sot, e shtim për nesër. Po, po, hajtë flej që aty se të ka ardhur orari, për me fjet, flej. Pusho. Ha? Pusho. Pushoj. Musani. Faleminderit që përkujdesesh për mua. Heq Musani. A do me arme të përkun? Je shumë e mirë. A do me arme të Je shumë e mirë.